kam kolegun gazetarin e Fol Online, në Lugin jeton Ismaili. Zoti Ismaili, përshëndetje. Përshëndetje për ju në studio dhe shikuesit tuaj. Faleminderit, zoti Ismaili, tashmë është heshtje zgjedhore, por sigurisht ne, duke qenë gazetar, nuk është se do flasim për pjesën politike. Në Luginën e Preshevës, qytetarët shqiptar atje, kush është kandidati dhe sa vota do i duhet kandidatit shqiptar për të zgjedhur deputet në parlamentin e ardhshëm në Serbi? Por fillimisht duhet të thonë se në këto zgjedhje garojnë dy lista shqiptare. Pra, shqiptarët edhe përkundër sistemit të Kosovës dhe Shqipërisë, faktori i pushim politik nuk arriti të unifikohet rreth një liste zgjedhore. Kështu që tani nesër do të garojnë dy kolona të ndara, pra kanë dy lista zgjedhore nga 19 sa janë gjithsej në gjithë Serbinë, pra të subjekteve politike qendrore serbe e kështu me radhë. Të gjitha anketët të flasin se përqindja në këto zgjedhje e qytetarëve që do të dalin do të jetë dish më e lartë se në zgjedhjet e kaluara, andaj natyrisht se edhe për të kaluar pragun dhe për të futur në parlament duhet më tepër vota për një listë zgjedhore. Kështu që për llogaritjet janë diku që për të zgjedhur të paktën një deputet nga njëra nga listat duhet të paktën 10.000 vota të qytetarëve shqiptarë. Dhe duke patur parasysh konfiguracionin politik dhe këndasit që i përmenda më lartë, është vështirë që këse herë të kemi dy deputet, apo thënë më mirë që të dyja listat të sigurojnë nga një ulëse në parlament, por gjatë ndoshta do të janë që të paktën njëra nga këto lista t'i grumbulloja të votat e nevojshme në mënyrë që të plasohet, apo thënë më mirë që shqiptarët të kenë zërin e tyre në parlamentin e Republikës së Serbisë, i cili nëmëron në gjithë cej 250 deputet. Kur jemi të zgjedhjet në Serbi, ndoshta përshikua si tuaj, është mirë tuaj të janë diku në pak më shumë të 6.5 milion qytetarë me të drejtë vote, pra Serbia është një njësi zgjedhore dhe zgjedhjet zhvillohen si pas sistemit proporcional me listat të mbyllura. Për partitë qendrore, po për partitë serbe, për të futur në parlament duhet të paktën 3% e votave për të arritur atë pragun, ndërsa partitë që kanë prefiksin e paticave nacionale nuk u duhet në një cendrum, pra të duhet vetëm të kalojnë atë pragun në Tiranë, i seri që ka shënë më partë, është 10.000 vota. Dikura dhe rrëfë 10.000 vota. Zoti Ismaili, në këto dy listat të shqiptarve në Luginë e Preshevës, një list kryesohet nga deputeti aktual, Zoti Kamberi, po lista tjetër? Lista tjetër kryesohet nga Visar Mehmeti, cili është shefi kabinetit të kryetarit aktual të komunës e Preshevës, Shqipri Marifi. Është list e cila është e bazuar në një koalicion të ndërtuar nga Partia Alternativa për Ndryshim, Zoti Talipi dhe Lëvizja për Reforma. Të dy ato parti politike që qeverisin me komunën e Preshevës. Po si ka mundësi që edhe këtë herë shqiptarët Luginë e Preshevës më kujtohet në fakt një intervistë e para dy viteve Ali Ahmetit dhënë në Maqedoni për zgjedhjet atje ku thoshte shumë parti kemi Maqedoni e njëjta gjë thosh është transferuar edhe në Luginën e Preshevës. Pra në vend kishim një listë dhe të përfitonim dy mandate, nuk u bashkuam si që u bashkuam për shumë në Malin e Zi shqiptarët. Po nëse e shohim me trupin tonë elektoral shqiptarë, nëse do të kishte një listë zgjedhore, nëse nuk do të kishte përçarje, atëherë shqiptarët maksimum mund të fitonin deri në 4 deputet. Nëse do të kishim një listë mund të fitonin deri në 4 deputet? Po, pikrisht ashtu, por shumica njerëzve ndoshta nuk dalin në zgjedhje mu pikrisht për këtyre përçarjeve që i shohin mes partive politike shqiptare. Imaginoni një Luginë e cila ka dikun rreth 70.000-80.000 banorë shqiptarë, ka 7 parti politike shqiptare. Dhe kjo, natyrisht e qytetarët, kur i kam parasysh të fakte, abstenojnë nga zgjedhjet. Pastaj, pak me cilë që janë me pushtetet vendore që janë të dhequra nga shqiptarët, si në Bujanoc, ashtu edhe në Preshevë, edhe këto gjëra ndikojnë që njerëzit pastaj mos dalin të votojnë në zgjedhje nacionale e që janë shumë të rëndësishme për përfaqësimin tonë. Gjithsesi, rreziku nuk kanoset që mos të kemi asnjë deputet, siç ishte rreziku që në çastet e fundit me pak vota Shuaib Kamberi u zgjodh deputet herën e fundit. Jo, atë që nuk kurioztohet,
Marë parasysh të gjitha këto që i tham pak më parë, nuk përjashtohet kjo mundësi, me punë besoj se kësa herë janë mobilizuar më tepër partitë e këtushme, e kanë marë, e kanë marë shumë seriozisht situatën, dhe për dëllim nga dy vitet e kaluara, mendoj të nësaj të këti mobilizimi do të arrijet pak të sigurohet një deputet. Ok, ndalimi pak tek në tërsi për zgjedhjet e nesërme në Serbi, zoti Ismaili, çfarë thonë sondazhet paraprake? Cila është partia që do të marrë shumicën? E kam fjalën për partinë e zotit Vučića, do të arritë marrë shumicën apo do i duhet sërish koalicion me socialistët e Dačić? Po sondazhi paraprake ishte realizuar 2 ditë më herët, pra në praktikë ishte zgjedhore. Dhe të e ndjerim partinë e zotit Vučić se fituat e të këtyre zgjedhjeve me 24%. Nuk do të ketë shumicën absolute për të qeverisur vetëmi, po kjo shumë varet edhe nga jo se sa lista zgjedhore do të djegën, për më mirë nuk do të arrinë të pragu natural të futën në parlament, të pragu që përmende marët për 3%, dhe ato lista të cilat nuk futën, i gjitha i centrum shkuan në favor të zotit Vučić. Mirë po unë mendoj se do t'i duhet faktë një koalicion, nëse jo i partijës i vitë dhe tishit, atër faktën do t'i duhet disa grupime të paticave nacionale, partive të paticave, jo shqiptarve në përrisht kuptuat, se nuk i dojnë shqiptarë koalicion, por duke marë pratish hungarezet e vojvodinës, boshnjatët e sëngjatët, dhe ndosht të një partij të terminore, me ndoj se zoti Vučić edhe këtë jere zotë qeverisë. Po opozita, nuk është e grupuar në këto zgjedhje në Serbi, unë kam djekur në fakt gjatë tyre ditve dhe disa tubime edhe të zotit Vučića, i përdor gjithmon Kosovën, kartën nacionaliste e tjerë që bën gjithmon në zgjedhje. Opozita, si faktor, nuk është përbashkues në Serbi, pavarësisht protestave të hershme që ka bërë kundër presidentit Vučić? Po ka një blok partij të cilët jenë grumbulluar mu përshkak e të tyre protestave, apo thonë më mirë, e kanë marrë si logo atë slogan në protestave Serbia kundër dhunë. Ato proteste ishë një revolt qytetare, ndërsa pastaj disa partij politike u imponuan në këtë organizim dhe kanë bërë një listë zgjedhore, ku ka shumë grupime, ka shumë partij politike, dhe sondazhet dhe këtë grupime nxjerrin diku një 22%, janë parti kryesisht të cilët kanë orientim pro perëndimor, thuhet, ndërsa pjesa tjetër e partive politike opozitare janë kryesisht parti ultranacionaliste, janë subjekte proruse, dhe kur ketë parasysh çështje e Kosovës, ato janë shumë agresive se sa vetë politika e presidentit aktual Vučić. Po Kosova, shteti i Kosovës, çfarë ka dhënë kontribut qoftë edhe në dhe të temi në prafërsin të afroj partit politike në Preshev, apo ka qënë e vështirë? Po, ka qënë një tentemi kryeministrit Kosovës Albin Kurti, ka qënë gjithashtu edhe një tentemi shefit të diplomatisë shqiptare Igli Acani në Tiranë, për të unifikuar shefin politik, mirë po nuk kanë arritur që të bindin subjektet e këtëshme, të formoj një listë unifikuar, dhe ja që si rezultat kemi të listë. Mendej të rëtarë në si Kosova, si Shqipëria duhet të marrin shumë më seriosisht përpastimin e shqiptarëve në institucionet qëndrorëve dhe nuk duhet të lejuar luksin subjekteve politike shqiptarët luginës që të kenë një autonomit dhe primit, faktur në përështë në pyet e përpastimi tjere, por si Prishtinë në zyrtare shtë dhe Tirana duhet bërtshmost që me dhe mos të të mbulin që shqiptarët luginës Preshevës kërë është në pyetje për përbajtimi i tyre në nivele më të lartës pushtetit, të janë të unifikuar. E qartë. Zot Ismaili, unë ju falenderoj, ishe kënaqësi dhe ju uroj ditë mbarë.